Si me magji, gjua konfliktuale mes mazhurancës dhe opozitës në Komisionin Hetimor për Incineratorët u zhduk këtë të hënë, teksa palët në unanimitet të plot miratuan planin hetimor. Pro planit hetimit, kundër, abstenim, miratohet. Unë më në fund them bas 3 muajsh me knajsi do fillojmë thresim dëshmitarët për çështjen e incineratorëve. Në seancën që zgjati vetëm 12 minuta, u miratua thirrja e 28 dëshmitarëve, mes tyre dhe kryeministrit Rama. Thirrja e dëshmitarëve do të fillojë në datën 14 shkurt, deri në datën 18 shkurt. Javën e ardhshme ne do të thresim 3 grupe dëshmitarësh, dëshmitarët të cilët do të thriten javën e fundit të Komisionit Hetimor, nga data 21 deri në 23 shkurt janë Edi Rama, Arben Ametaj, Damian Gjiknuri, Erjon Veliaj, Angela Gaçi. Kërkesa e vetme e mazhorancës ishte orari. Vetëm një kërkesë nga të gjithë anëtarët e komisionit që të bijem dakord me ju që mbledhjet i kemi mundësisht mbas orës 13 me qëllim që të ezaurojmë gjithë pjesën tjetër të ditës me mbledhjet e komisionit dhe angazhimet të tjera që ne mund të kemi. Në një deklaratë për mediat pas seancës, ndryshimin e qasjes së mazhorancës, kryetaria Jorida Tabaku e cilësoi si reflektim, ndërsa mohoi mundësinë e një marrëveshje paraprake mes palëve. I thiritën logjikës që nuk bëhen dot mburoj politike, që nuk e mbrojnë dot korrupsionin. Nuk ka asnjë lidhje me procesin e vettingut. Unë besoj që të gjithë jemi koshent që të zbatosh rregulloren e parlamentit si ta kërkon ligji, ti nuk mund ta lidhësh dot me procesin e vettingut. Gjërat nuk kanë absolutisht asnjë lidhje me njëra tjetrën. Puna e komisionit hetimor do të vijojë intensivisht që prej ditës së martë, ku përveç deponimit të dëshmitarëve, antarët do të vizitojnë fizikisht dhe inceneratorët, ndërsa kanë afat deri më 25 shkurt për të arritur në konkluzione.